klipit të shkurtër, në qose mund ta quajmë, kuptojmë pak nga ajo se çfarë bën kjo vajzë përmes trupit të vet, përmes duarve, gjithë gjymtyrët në fakt i përdor për të pikturuar. Po, si mund ta quajmë në një gjumë profesionale, nga vjen ky frymëzim, pse duhet të shtrihet ajo dhe të notoj për të bërë këtë pikturë, dhe nga ana tjetër kaq të mëdha sa janë këto piktura, ku mund të vendosen pasaj, të flasim me vetë atë Stella Rusemaj. Stella, mirë se vjen. Nice. Më duket se që nga klipi që i kishe bërë vlogët ashtu me bojrat, që nga pjesë e modelit tënë, duke shumë bukur, si kur argëtohesh, tani e ke punë, e ke pasion. Pikturimi për mua tashmë është edhe profesion përveç se pasionit, sigurisht identiteti im sot dhe karakteri im në piktur është rezultat i shumë viteve punë. Unë jam një piktore autodidakte, më pëlqen ta theksoj këtë gjë pasi sigurisht edhe unë... Se ke frikë nga kritikat që mund të vinë direkt, apo? Jo, unë nuk kam frikë nga kritikat. Të gjithë ne marrim kritika, është e pamundur që ne të duhemi nga të gjithë, të pranohemi nga të gjithë. Por, mënyra se si unë jam pritur nga audienca shqiptare, është shumë e kënaqshme për mua dhe jam vërtet shumë e lumtur. Realisht kam qenë skeptike, sepse mënyra se si unë pikturoj është pak jo e zakonshme. Dhe audienca shqiptare nuk është se ka hasur së tepërmi. Është ndryshe arti në Shqipëri, ritmet me të cilët ecën, normalisht ne jemi goxha të ngecur disi në nocionet e të shkuarës, dhe në qofë se flasim për pikturë, gjithmonë të gjithë njerëzit mendojnë ato pejsazhet, ndërkohë mënyra se si unë pikturoj është me trupu. Unë penelat i përdorë shumë pak. Ti vetë si re në kontakt me këtë formë? U gëzive një ditë të bukur dhe... Ka që një ditë krejt e zakonshme, kur unë ka vendosur që të marë penelat dhe të punoj. Unë fillimisht penelat ka marë. Po, nga ajo rrugë e ke njësur edhe ti. Profesionet e mija janë ekonomiku dhe juridiku. Nuk e ndjeja vetën mirë. Ne përgjithsisht kur jemi fëmi në një farë mënyre programohemi, të pak të në lidhje me studimet që duhet të ndjekim, apo në lidhje me profesionin që duhet të vazhdojmë për të pasur një stabilitet ekonomik që të jemi sa më mirë. Ndërko, i lëm pak në hija ato dëshira dhe pasionet që ne kemi. Dhe e një ta gjë ka ndodhe dhe me mua, në mënyrë direkte apo indirekte, nga imputet që ke në përdiqëmëri, bën zjedhje pak më të... Ekonomik juridik, dy degët që do të siguronin të ardhmen. Nuk ndjesha lumtur. Nuk ishe lumtur. Pasioni për pikturën, unë e kam pasur që fëmi dhe e tregonin muret e shtëpisë që ishin gjithkohës të bërë me bojra apo... skica, edhe në orë të mësimit unë gjithmonë kam pikturuar, kam bërë skica, por asë njerë nuk kam dashur të vazhdoj studimet. Mirë po, atë ditë ndodhi, thash, okej, unë nuk ndje me lumëtur, me këtë ndje me lumëtur, do të bëj dhe do të zhënërë një profesion, unë pata një objektiv. Dhe nuk ju ndava ati objektivi. Pata një ndër. Ishte pak e vështirë, sepse rrugëtimi im ka qënë më i vështirë se sa një personi cili ka ndjekur si pjesën e gjimnazit edhe pjesën e universitetit, ka bërë arte dhe një farë mënyre, një heshmë mirë me materialet dhe me teknikat të cilët normalisht një mëson. Pasaj gjatë rrugës ti merë një orientim të ndin, kryo një identitetin të ndë. Ishte me bukur në fakt, unë kam studuar, kam eksperimentuar pa fund dhe... Gjitha to në forma autodidakte, si që the. Autodidakte, po, nuk dhja, do më thënë se si përdoreshin as penelat, as cilat ishin bojrat e cilat duhet të përdorja. E kam gjetur vetën mirë me akrilikun, është material shumë i dashur për mua dhe vërtet është misor dhe për trupin tim, sepse unë materialet nuk i marrë as edhe njerë këtu, unë mundohem të marrë të një cilësie që dhe mua mos t'jenë misore në trupin. E, se dhe këtu do t'dillim edhe të kjo, do mëse si mund të ndikojnë këto pasaj edhe në trupin tënë, po, momenti ka përcimit nga penelat. Po, e shikoja që me penela nuk ka... Fakti të dollën të tepërt. Vaj nuk më përqeu. Që në fillim nuk më përqen të, do më thonë, koha e tharjes, mënyra se si vaj ndërvepronin gjyrat me njëra tjetër nuk më përqeu. Me akrilikun e gjitha vetën mirë. Po shikoja i që me penela nuk më mjaftonte. Dohet të ndjeje vetë, të prekje? Jo, unë punoja dhe me shpatull, filova të përdoja shtë shpatull, nuk më përqen të penelin, më doja të kryoja relief, disa efektet e cilat nuk kryoja shi me penel. Më tej gjatorve
të gjata në studio. Filloi? Filloi eksperimentimi dhe me duar. Nga duart kaloi në trup, sepse unë nuk mjaftohesha më me dimensionet e vogla. Filloi me dimensionet shumë të mëdha, të pak të 2 metrë me 2 metrë, 3 metrë me 4. Po, këtu tani më lindi dhe pytja që thash pak në hapje, ndërsa po të prezantoja që të gjitha këto pikturat tua, ku mund të varen? Në mure. Jo, dakord, po se shpit nuk janë edhe kaq. Jo, realisht, ka hapësira. Të pak të një faqe e muri mund të vendoset një piktur. Pasaj e është një zjedhja, në qëse do të vendosesh një mobilje, apo do të vendosesh një piktur. Hapësira ka, ta mendosh. E qartë, po ajo mobilja në mba në mbletë sa rangula, ca gjera. Unë të pak të kam tre vite në të cilët janë futur treg. Janë futur mirë në treg dhe kam klientët e mi, shumë prej tyre janë dhe miqtë e mi më të mirë tashmë. Tani janë edukuar dhe lën hapësira më tepër për pikturat. E kam konstatuar. Në fillim, për masat që mua më kërkonin ishin relativisht të vogla, po flasim 1 metër, 70, 1, që janë të pranueshme, por unë, kur porosis ato të lajo, gjithmonë them, dua një të lajo të vogël. Nuk më duket për masë madhe dhe rimës shikojnë kështu, okej, unë marë bezen me për masë 3 metër, 4 metër, dhe pastaj instalohet. Tani për ta kuptuar, për shumë, si mund të ndërtohet një vepër arti, më duket si kur edhe unë po të shkoj të luaj duart aty, edhe këmbët, edhe trupin, edhe okej, si ndihem në ato moment, të përkëdhelem, të shtrihem, të rrotullohem, edhe... Ideja është, unë kam idenë se çfarë do bëj, para prakisht, para se ta nisë veprën. Kam një gjendje emocionale, kam një ide që dua ta transmetoj nëpërmjet veprës dhe filloj punën. Rezultatin final, 100% nuk e di. Asi nuk e di. Nuk e di. Do të gënjeja, po të thoja që po. Por, gjithmonë, procesi për mua shumë i rëndësishëm dhe jo më kot e shoqëroj me video apo me foto. Gjithmonë për të transmituar përveç se lidhjes organike me veprën, përpishem të transmitoj dhe gjendjen e momentit që vepra është krijuar. Ngjyrat flasin shumë, ngjyrat që unë përdor në të lajo, kanë ngjyrat e errta, në momentin që janë ngjyrat e errta, kam një gjendje tjetër, ku ngjyrat janë të çelura, plus, përveç kësaj, çdo vepër shoqërohet edhe me një titull. Ky është arti konceptual, abstrakt, sigurisht që titulli orienton idenë se ku unë kam qenë atë moment që kam bërë veprën, por më beso që jo gjithkush e percepton në të njëjtën mënyrë. Pikërisht, se këtë do të thonë e kisha këtë pyetje lidhur me atë që është pak, do të thonë kjo pyetja që çfarë ka dashur thot autori, kupton? Tani këtu aq më tepër në këto realizime është shumë e vështirë për të hyrë dhe për të kuptuar besoj në botën tonë. Të duhet të jesh fizikisht pranë veprës, nuk mund të perceptosh me një scroll në Instagram, madje edhe për masë nuk arin ta konceptosh të gjithën se sa është. Dimensionet të gjithë gabojnë në lidhje me dimensionet. Në momentin që unë i them, është 2 metrë me 2 metrë vepra e artit, thonë, po si kur të ishte pak me madhe. Nërkohë unë i them, okej, ajde një në atelier, ta shikoni dhe pas taj më thoni. Në momentin që shikoni, thonë, që nga gjigande. Përveç e saj, detajet, linjat e ngjyrave, efekti që të jep kur e ke për balë dhe afer, kur është me prekshme, është tjetër për tjetër nga i që të jep në celular. Të ka ndodhur ndo një incident nga këto përdorimi ngjyrave në trupin të ndo ngjyrë? Jo, absolutisht. Deri më sot, jo. Po sa zjatë dushi, në basi mbaron të i... E duke zjatë shumë, sepse para prakisht, para se të bëj... Ta i tregoj pak të sekrete. Për para se të bëjt procesimi me trup, jo të gjitha pikturat përdore të i gjithë trupi, pjesë më të madhe duart edhe këmbët, në momentin që, sepse duat të kaloj dhe një pjesë tjetër, në momentin që do bëjt pikturimi me trup, pjesa e cila do jetë në kontakt me bojrat, bëhet me, hidratohet me krem, me sësit e madhe kremi që më pas është lehtësisht e heshme. Edhe nuk e përthith shumë lëkura, se e ke ngopur ndërko me krem? Po. Dhe ajo i kënkollaj vetëm me shampo dhe me ujtë ngrat. Ndërko, në momenti që duhet të përfshjet i gjithë trupi, sepse ka klient, mënyra se si unë e ofroj veprën është pak jo e zakonshme, sepse ka klient e cilët pagojnë ekstra, që pikturën të shikojnë dhe gjatë procesimit. Ndërkohë që unë jam duke punuar dhe kur duan të përfshihet i gjithë trupi, sigurisht e njëjta gjë është, thjesht me diçka minimale, top, boxer dhe piktura. Ti si e veshur në ato momente?
Ka rëndësi edhe kjo? Po, top dhe boxer, sepse mua shumë roba nuk më ndimojnë për të krijuar linjat ashtu si duhet. Mamaja jote çka ka thënë fillim? Fillimisht, jo, ata më kanë përkrahur, familja ime më ka përkrahur gjithmonë. Në fillimet e mia, kur shikonin që bëja gjëra jo të zakonshme, okej, mjaftoheshin, thoshin, okej, le të vazhdoj, e ka pasion, më kishin marrë atë ambientin tim, dhe thoshin, vajza, le të vazhdoj aty të bëj punën të saja, dhe ju pëlqente që unë kisha një pasion dhe e shikonin që unë argjoja shumë orë. Por, ka qenë pak skeptike dhe më thoshte, okej, ti e bën, po të qëndroj brenda studios, mos e publiko se si ti e realizon veprën, dhe unë kam qenë pak e stepur. Se sigurisht në momentin që i dëgjon të gjithë, unë të paktën po flasim 6 vite, nuk e kam treguar se si unë pikturoja. Personat më të afër që e dinin, thonin, okej, se duket si s'ken krimi, kur sidomos kur përdor të kuqen, apo dhe e zeza më duket pak e frikshme. Unë s'kam pasur ndo njerë dhe me rakun që probleme me depresionin, apo absolutisht, asnjerë. Unë jam i person që kushdo që më takon, thonë, kur shikojmë të vepër arti, sidomos kur kam punuar me të zezën dhe të bardhën shumë, kur shikojmë të vepër arti, nuk kuptohet që ka bërë Stella, sepse unë jam shumë sociale, shumë e komunikueshme, shumë solare. Thjesht, çdo gjendje time, unë e reflektoj në vepër. Dhe unë jam goxha e liruar, të gjithë duhet ta gjej një pasion dhe ti përkushtohen asaj se vërtet çdo energji që ti ke, si pozitive, si negative, ti e shfryn aty. Prej sa vitesh? 3 vite. Unë fillova fillimisht nxirja këmbën, fillim pastaj dorën, pastaj një pjesë të trupit për të treguar se si vepra ishte bërë. Ka qenë një foto, më kujtohet mirë që ishte bardhëzi piktura dhe ka qenë materika sepse unë kisha përdorë dhe material leshi në pikturë përveç së bojës dhe unë isha e shtrirë poshtë pikturës. Aty nga ta afërmit e mi mora disa komente se unë e kam pas profilin e kam pasur privat. Duke si s'ken krimi Stella. Këte mbaj mund dhe kanë fiksuar. Po në fakt titulli që kishe vënd ti cili ishte? Plagët. Plagët. Dhe më tej thash, okej, ky është identiteti im, unë jam një artiste, sepse kishin kaluar shumë vite që unë e ushtroja. Thash, okej, kushdo që të më pranoj, sa do pak qofshin, do më pranoj një pjesë. Por pse të kem frikë? Jam frika që ne nuk në lejojnë që të ecim para. Unë kisha një objektiv, si që të thash në fillim. Realizimin e ëndrës. Po, objektivim ishte që unë të bëhem një artiste dhe jo vetëm ashtë, ta kisha një profesion dhe sigurisht rruga ime është akoma me gjatë. Deri tani, unë kam ecur me hapa shumë të mirë, rrugë e artit është e gjatë, por nuk të ndaloj me kash. është pranuar goxha mirë. Nuk e mendoja, do me thëmë, me këto nivele, por është pranuar goxha mirë. Këtu ke kolegë të ngjashëm, që punojnë në këtë formë? Artist ka, por në këtë formë që punoj unë ja. Kontaktet të tua, shkëmbim, eksperienca, biseda, pune, vetëm jashtë në praktivitete? E di kush është problemi, nuk është se janë pranuar shumë mirë nga pjesa e artistëve, më kanë qëndruar goxha distantë. Nuk e kanë ndjerë të kanë thënë. E kanë ndjerë sepse pjesa më e madhe mund t'i shikosh do thuash ti rrjetet sociale po janë goxha të rëndësishme tani shikojnë që të bëjmë blok dhe në momentin që të bëjmë blok kuptojnë që diçka ka. Shumë pak do të thonë më ndjekin dhe shumë pak më kanë pyetur për mënyrën se si pikturoj apo për disa lloj efektesh. Të gjitha efektet që un përdor në pikturë nuk janë të rastësishme. Un kam studiuar dhe sigurisht të kryosh një efekt të ka jo vepër për shëmbull që shikon aty, nuk është aqe kolaj, sepse trashësia e bojrave të njyrave është ndryshme. Nuk mund të flasim për të njëtin spesor. Janë të ndryshme dhe të duhet i provosh fillimisht në telajot të vogla për të parë se si reagojnë, që më tej ti të vijosh në përmasa 3 meter me një gjysë për shëmbull. Kështu që edhe shkolla ndoshta më ka penalizuar disi, sepse artistet e tjerë nuk i kam njohur, unë s'kam bërë shkollim për artin. Po i ke vazhduar, i ke vijuar vetë. I kam vijuar vetë. Ke menduar që të kesh një ekspozit? Atëherë, rrugëtimi im që nga zëna fila, deri tani, jo, ka qenë jo i zakonshëm dhe nuk do doja kurse si që të kisha një ekspozit të zakonshme si gjithë të tjerët, unë jam duke ideuar, 2019 ka qenë shumë intensiv, sepse kam pasur shumë punë dhe porosi, madje edhe 10 pikturat e ardhshme që janë në proces e si për janë të shitura, dhe mua në fund nuk më ngelet as edhe një vepër
për ekspozim. Por jam duke i dëuar, duhet të jetë një, domethënë të punosh apo stafat, besoj, për atë realizimin e asaj. 10-15 vepra unë duhet i kem. Po flas për masa relativisht të mëdha. Domethënë duhet të ketë të veçantë, çu po mendon? Duhet ta bëj open space, do ta bëj në në një hapësirë të madhe dhe të jetë madje e hapur në natyrë dhe po mendoj pranverën për këtë gjë. Po, sepse po, shiu... Sigurisht do shoqërohet edhe me ekzibicion. Mm-hmm, pra duhet të ndiqet e gjitha... Do ketë shumë, do jetë goxha... mua më pëlqen arti interaktiv. Nuk e se mjaftohen vetëm me veprin që jam vetëm unë dhe kjo është vepra ime. Madje, nëse flasim për marrëdhënien që unë kam me klientët e mi, para prakisë, të bëj një vepër, unë ulem me ta dhe kemi një bisedë shumë të gjatë, e cila mund të zgjasë edhe deri në 3-4 orë, për unë të, që unë të kuptoj se ku janë ata dhe cilat janë ngjyrat dhe karakterin e tyre, sepse çdo vepër është shumë personale. Dhe unë qëndroj shumë gjatë. Po, domethënë, dhe për ngjyrat personale në raport me porositsin, jo vetëm aty që je artiste. Unë kuptoj se çfarë natyre kanë njerëzit dhe u bëj një vepër që u përshtatet atyre dhe le të themi që 99% e rasteve ka ndodhur që janë përshtatur në perfeksion dhe janë shumë të kënaqur. Juriste, ekonomiste, piktore, besoj që të quesh piktore është unë tani realizim, do të ky do të ishte realizimi yt më i madh. Mua paktën më gëzohem kur më takojnë e thonë, "Oh, ti ajo piktoria," sepse realisht unë këtë kam dashur që prej fillimit. Që unë të konsiderojmë një artiste, një piktore. Do të thënë ekonomikun dhe juridikun unë vërtet kam investuar shumë vite të jetës time, madje dhe i kam ushtruar si profesione, por nuk më pëlqen të etiketojmë si ekonomisti apo juristja. Nuk ndihem mirë. Nuk ndihem mirë. Kur më thrasin artiste apo piktore, ndihem shumë e realizuar. Dhe unë të falenderoj për këtë bisedë që bëm. Faleminderit juve. O piktore, duhet të them Sela Rustemaj dhe të uroj shumë suksese. Besoj që pranvera 2020-s do të jetë realizimi kësaj ekspozite. Po. Në pranverë të 2020-s, domethënë, është një nga planet që dua t'i shëndroj, por të paktën mos ta kaloj vjeshtën. Në 2020 me patjetër, sepse në këtë harkun kohor kur edhe moti premton, se për ndryshe shiun do ta kishe bashkëpunëtor, edhe ai bashkë me ty do të vepronte. Vërtet do ishte mirë në pranverë, sepse por në dimër jo se është shumë thot. Shumë thot, nuk përballohet, është e pamundur, sepse do jem edhe unë duke bërë ekzibicion. E qartë. Faleminderit edhe një herë. Stela, do të shkojmë në publicitet sepse pas pak do të jemi me një përvajtues nga fabrika e pastave Diamond. Pas pak.